Të gjitha vatrat e zjarrit janë fikur në ditën e 8 në pyllin me pisha mbi 70 vjeçar të Darzezës e pish poros. Kjo u bë fal ndërhyrjes nga ajri të dy avionëve zjarrfix grek të ardhur nga zyra e emergjencave civile të Bashkimit Evropian. Banorët të zonës pohuan se zjarret kryen dëme të mëdha në pyllin me pisha. Banesat, të mbjellat edhe stanet shpëtuan fal ndërhyrjes së dy avionëve zjarrfix, zjarrfix vetan dhe forcave të armatosura. Po ban një javë arrest, pylli po dihesh, pylli faktikisht ishte i mbyllur. Zjarë fiksit nuk futëshin do të brenda, dihë që nuk futëshin brenda. Me sa kuptuam neve, dhe tyra tyra ishëm shumë që të mroshin fshatrit, që mos të digjë banorët e fshatit pish, edhe dihë më shumë e ndjeku zonë bregdetare. Zonë bregdetare, u do gjenë një pjesë këteja, me fjalë pili këteja. U tha që zjarri po afrojnë të këtë të mbila të prodhime tona. Të prodhime tona, u afroti, u ndesë. Nga dy parcela, një parcel këtu, një parcel aty, u ndes me mishi me misër, erdhën zjarë fikse në moment, edhe e fikë zjarë. Pra ishe demi i vogë? Nuk u bëdem në misër, u dojnë ato lëpushat, ato gjithë, se nuk e dje misërin, edhe u dojnë. Kur se dje, këte nga pishe buti i themineve, u des një kanal, e që dhe një farvendi, erdhën zjarë fikse, te fikën, edhe u normalizua, erdhën dy avionët, që erdhën dje, ata kam bërpun. Të kishin ardhur më përpara avionet, nuk do ishte bërë kajdem. Patët probleme me zjarrin? Jo, një mësot jo, s'kemi patur. Prefekti Qarkut Fier Lefter Shehaj pohoi se si përfaqja e përshkruar nga zjarri në këto 8 ditë e matur me pajisje nga ajri, shkon afërsisht 800 hektar me pisha të buta, shkurre, hapsira ujore të lagunës e tjerë. Në ditët në vijim do të ketë një komision të përbashkët që do të kryen verifikimet e matjet në teren për të përcaktuar si përfaqjen e sakt të përshkruar nga zjarri që është djegur dhe nëse ka dëme, në të mbjellat tek banorët do të dëm shpërblehen.